Përshëndetje, është ora 18:45, jeni me lajmet qendrore në Pronia Aktual, si fillim djekim titull kryesor. Presidenti Avjosa Osmani pret në takim dimë sekretarin amerikan për çështjet ndërkombëtare të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit, Todd Robinson. Katër komunat veriore, pjesë e Asociacionit të Komunave të Kosovës. Hapet për vetura një pjesë e sheshit, George Bush. Ju njohim tani më gjërësisht me materialit e përgatitura. Presidentja e Republikës e Kosovës, Vjosa Osmani, ka pritur sot në takim ndihmës sekretarin për Byron Ndërkombëtare për Narkotik dhe Sundim të Ligjit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Todd Robinson. Pas takimit, këta mbajtën edhe një konferencë për media. Presidentja Vjosa Osmani të njëjtën priti në takim dëm sekretarin për narkotik në Byron Ndërkombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Todd Robinson. Si çfarë u diskutua brenda nuk dihet pasi gazetarët u lejuan të marrin vetëm pamje. Ndërkësh pas diskutimit, amerikani konfirmoi edhe një herë mbështetjen e shtetit prej ka vjen për Kosovën në luftimin e krimit. Porosia ime do të ishte që shëbëat janë këtu për të mbështetur në përpjekjet tuaja për të ndërtuar institute etike të sigurisë dhe strukturat e gjyqësorit të drejtësisë. E në rrugëtimin e shtetit kosovar në respektimin e ligjit, Osmani tha se ka rëndësi në kuadrimin e shtetit që e përfaqëson në Interpol. Të vetmit që përfitojnë nga mos antarësimi i Kosovës në Interpol janë kriminalet. Në veçanti grupet kriminale transnacionale. Është dëshirë dhe vullneti përbashkët i Kosovës dhe i shteteve të bashkuara që ata t'i luftojmë deri në fund. Duke përmendur sukseset e Kosovës në luftën kundër krimit të organizuar, luftën kundër trafikimit, Osmani vlerësoi se këto janë dëshmi e fuqisë së bashkëpunimit të Kosovës me partnerë të rëndësishëm. E delegacion të huaj për vizit pati edhe kryeministri Albin Kurti. Ky u prit nga përfaqësuesi i posaçëm i Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor Manuel Sarrazin në një mëngjes pune në rezidencën e ambasadorit të Gjermanisë në Kosovë, Jörn Rohde. Bashkëpunimi rajonal dhe integrimi ekonomik mes vendeve të Ballkanit Perëndimor në kuadër të procesit të Berlinit, si dhe përgatitjet për samitin e radhës të procesit të Berlinit, i cili këtë vit shënon 10 vjetorin e tij, ishin temë qendrore e diskutimit. Kryeministri e falenderoi Sarrazin për bashkëpunimin e mirë, kontributin dhe rolin e ti në forcimin e marrëdhënieve mes Republikës e Kosovës dhe Gjermanisë, si dhe në avancimin e bashkëpunimit rajonal. Kryeministri theksoi që Republika e Kosovës është përkushtuar dhe interesuar për fqinësi të mirë, avancim demokratik dhe progres socioekonomik në rajon ku qytetarët janë përfituesit përfundimtar dhe shtoi rëndësinë e zbatimit të shpejt dhe të plot të marrëveshjeve që janë arritur në procesin e Berlinit e të cilat rrisin mobilitetin e qytetarëve dhe mundësitë për zhvillim. E në Kosovë u shënua dita e pyjeve, e këtë shfrytëzoi ministri Faton Peci që vizitoi Parku Nacional të Blinajës e u kënjoftua me disa pajisje që bëjnë monitorimin e kësaj zone të ruajtur me ligj. Droni u ngrit mbi rezervatin natyror të Blinajës. Me të po demonstrohet se si bëhet monitorimi kësaj hapësire, cila është në mbrojtje të shtetit. E gjitha kjo po ndodh në ditën ndërkombëtare të pyjeve. Këtu po edhe ministri i pyllëtarisë Faton Peci, i cili shprehu interesim rreth pajisjeve të cilat shërbejnë për mbikëqyrjen e pyjeve. Dronet, dylbit, kamerat kurthe të tjera mjete u prezentuan. Kjo matë lartësinë, diametër matë si matë diametrin, njërë automatike volumët logaritën, që që dhëmën puna e inxinjerit, specialistit të fundon dhe më hanë teren, nuk ka nevoj për kosht test për procesim donave të të jetë në gjithë. Aty u bëdha shpalosja disa hartave në versionet e ndryshme të cilat tregonin fotografimin e ngatrave, pyjore dhe identifikimin e gjallësave. Matrik 300 e ka edhe kamerën fotogrametrike, edhe kamerën termike, po edhe lazerin, përmes të cilit bëhet gjurmimi i targeteve të ndryshme. I pari i pyllëtarisë tha se në bashkëpunim me qeverinë kanë vendosur task force për parandalimin e prerjeve ilegale të pyjeve. Investimi në aspektin e teknologjisë dhe inovacionit në mbrojtjen parandalimin e dëmtimit të pyjeve ka shënu një progres domethënës, e për këtë falë edhe partneritetet të bashkëpunimit që e kemi të shkëlqyur me organizatën ndërkombëtare FA. Për pak kohë, ministri u bëdhe operatori kësaj fluturake ka qenë avancuar që duke i gojgja entuziast. E rrëth 24% e territorit të Kosovës është mbuluar me pyje.
Dita e pyjeve, por edhe ajo e pranverës, u shënua me aktivitete edhe në Prishtinë, këtu u mbollën lule në disa lokacione. Në shumë hapësira të gjelbruara të kryeqytetit, këtë të enjtë u mbollën mira lule për ndjetën 21 marsit, që shënohet si dita e pranverës e pyjeve. Këtë iniciative morën nxënësit e shkollës Elena Gjika të organizuar nga Drejtoria e Parqeve. E gjitha nisi nga parku i qytetit aty ku fëmijët e të rritur mblodhen lule. Këtë sot kemi ardhur që mi shërby natyre, si që nga ka shërby ajo neve për në vitet të tëra, për mbjelljen e luleve të ndryshme, ku sot është ndryshe dhe dita ndërkumtare e pyjeve. Aksioni me pas u bartë në lagjen Kolovic. Nxënësit duken të lumtur që po kontribuojnë në pastërtinë e natyrës. Për neve është shumë e rëndësishme si shkollë që me ndiku në ambient mirë që shka ndikuaj për neve edhe gjithashtu që me mbrojtë sa ma shumë për shkak se ne këto jetojmë edhe krijojmë shumë gjëra, krijojmë shumë memorje të bukura, shumë kujtime të bukura në tokë edhe mos me rujtë dhe të ishte shumë e tmeshme për neve si shoqëri. Ndërsa krejt në fund, lule mblodhen edhe në parkun e Tokbashës. Gjithashtu edhe e para shtetit Vjosa Osmani përmes një fotografie me lule në Facebook ka uruar ditën e pranverës. Kjo stin do të gjasë deri më 21 qershor, atëherë edhe kur fillon ajo e verës. Rubrika News Compact sjell disa lajme të shpejta nga vendi, rajoni e bota. Le të shikojmë. Policia dhe dogana e Kosovës ka parandaluar një rast të kontrabandës me madra në rrugën Preshev Gjiran. Si pas komunikatës me 20 mars, undalua vetura me targa të Serbisë. Drejtuesi automjetit nuk ka zbatuar urdrat për ndalje dhe ka tentuar të kthehet në drejtim të Serbisë. Në dalje të fshatit Pasjan, kanë arritur të ndalojnë automjetin e dyshuar me drejtues QH dhe pasager YSH, që të dy nga Presheva. Gjatë kontrollit të automjetit është vrejtur se në vetur kishte të ngarkuara disa thas me nxehse të ndryshme për bojder dhe shporet elektrik. 934 copë, mall me origjinë nga Serbia, vlera e tregut është mbi 10.000 euro. Një kontingent prej 100 ushtarësh bulgarë do të vinë në Kosovë për t'u bashkuar misionit paqëruajtës KFOR. Ceremonia zyrtare e dërgimit të kompanisë manovruese do të mbahet me 21 mars në bazën ushtarake në qytetin Jambol. Në këtë aktivitet do të marrin pjesë zëvendës shefi i mbrojtjes i vendit, General Lejtnant Mikhail Popov dhe komandanti i forcave toksore, General Major Dejan Deshkov. Ministri i Bujqësisë Faton Peci ka njoftuar se i ka dërguar kërkesë ministrit të Ministrisë së Mjedisit e Planifikimit Hapësinor dhe Infrastrukturës, Libor Naliu, që përmes kompetencave që ka kjo ministri, të asistojë në implementimin e aktgjykimit për lirimin e një objekti ku sipas Pecit kundërleqshëm po vepron operatori ekonomik. Kjo pasi sipas Pecit ka mungesë të vazhdueshme të vullnetit për bashkëpunim nga komuna e Prishtinës, që të zbatojë aktgjykimet e formës së prerë të shkallës së dytë të gjykatës komerciale për të liruar hapsirat që si pas ti janë pronë e Ministrisë së Bujqësisë. Një delegacion i forcave të armatosura të Shqipërisë, i kryesuar nga General Major Ilir Xhebexhia, e ka vizituar komandën e forcave toksore të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Delegacioni u prit nga Hysen Dreshaj, nga komandanti i KFT-së së FSK-s. Gjatë këtij takimi, Dreshaj e njoftoi Xhebexhian me të arriturat dhe sfidat e KFT-s, ngritjen e kapaciteteve luftarake. Kryeministri Teknik i Maqedonisë së Veriut, Talat Xhaferi, sot priti në takim kryetarin e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, Aleksandr Dashtevski, dhe antarët e komisionit, ku diskutuan për zgjedhjet e ardhshme. Xhaferi tha se sigurimi i zgjedhjeve fair dhe demokratike është mandat i kësaj qeverie, por edhe obligim i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Kievi u sulmua nga Rusia pas 44 ditësh, ku nga ky sulm mbetën të plagosur 13 persona. Bëhet e ditur sot në mesin e të plagosurve ka edhe fëmijë. Këto janë disa nga fotografitë e publikuara së fundi. Ditë më parë u tha se Asociacioni i Komunave të Kosovës nuk i ka futur në kuadër të vetin 4 komunat veriore. Mirë po, këto zëra i kundërshtoi AK-ja. U hodhë në dyshim nëse komunat veriore Ljeposavić, Zubin Potok, Mitrovice, Veriut e Zveçan janë pjesë Asociacionit të Kosovës. E akuzat i hodhi pari kamenicës Kadri Rahimaj. Si pas ti, AKK po refuzon të trajtoj kërkesën për antarësim të 4 komunave veriore.
Mirpo Sazan Ibrahimi që drejton këtë shoqata tha se lidhur me këtë çështje ka mungesë informacionesh nga ata që hodhën akuza. Të tre komunat, katër komunat janë antare të asociacionit komunat Kosovës. Mirpo, pasi që këto komuna kanë qenë antare që nga themelimi në vitin 2001, atëre kryetari Agim Aliu theksoi që nuk ka nevojë neve që të bëjmë antar dikën i cili është vetëm antar i asociacionit komunat Kosovës. Ibrahimi potencon se asociacioni nuk është mekanizëm politik. Neve si asociacioni përfaqësojmë komunat, kryetarët e komunave, drejtorët komunal, antarët e kuvendeve dhe gjithë strukturën e pushtetit lokal në Republikën e Kosovës. Dhe paramendoni tash, nëse secili kryetar i cili vjen nga një parti politike të ngris në forumet e asociacionit komunat Kosovës temat politike që vijnë si agjende partive politike, atëherë misioni nuk do të ishte i tillë. Derisa me një postim në vitin 2023 edhe ish kryetari komunës e Leposavicit, një herë edhe ish nën kryetari AKK-s, Nenad Rado Savelovic kishte pohuar se komunat e Veriut janë pjesë e asociacionit. Asociacioni komunave në Kosovë është formuar në vitin 2009 dhe në të janë antar të gjitha komunat e Veriut e Kosovës. Unë si kryetari komunës e Leposavicit kam qenë nën kryetari asaj shoqate, ndërsa kryetar ka qenë Lutfi Haziri, atëherë kryetari komunës e Gjilanit. Që nga vera e kaluar edhe komuna Mitrovicës së Veriut është pjesë e këtij bashkimi të komunave kosovare në një. Sheshi George Bush në Prishtinë të ejtën u shkel nga veturat përsëri. Aty u hapën dy korsi që bëjnë të mundur kalimin e veturave vetëm deri tek parkingu në toksor i Prishtina Center. Shiritin po e jekun për të shkelur ato mjetet përsëri. Nga kjo e ejte, këto dy kursi në rrugën George Bush do të jenë të hapura për të gjitha veturat deri te parkingun në toksor. E kjo ndodhi me kërkesë të këtyre të fundit. Ka një vit e më shumë që ne funksionojmë vetëm me një hyrje me një dalje tek fakulteti. Dhe sigur se çdo gjë tjetër, edhe ajo hyrje amortizohet, pra ka nevojë për intervenime të ndryshme. Dhe nuk kemi pasur opsione dhe mundësi të intervenojmë për arsye në rast se kishim intervenuar, atëherë ishte paralizuar puna në parking. Se kur do të nisin e mbarojnë punimin në hyrje daljen e Prishtina Center që gjendet ka rruga e Çrem Çabej, së pari duhet bërë një vlerësim. Mirë po, edhe hyrja re që u krijua tani nuk është se do të jetë aktive gjatë. Që kemi mri një pajtushmëri që të kemi një hapje të përkohshme, sepse janë dy arsye pse do jetë hapje përkohshme. Një, sepse ata i kanë punimet e tyre në hyrjen që janë të shfrytzuar për momentin, po e dyta, sepse ne planifikojmë që gjatë këtij viti, do të thotë gjatë sezonit veror, të fillojmë me punimet në sheshin George Bush. Megjithatë, nga parkingu thanë që këtij ndryshimi hajrin do t'ja shohin edhe vetë vozitësit. Të ndikoj pozitivisht në shkarkimin e rrugëve të kryeqendrës, pra që veturat mos të sillen në rrugët e kryeqytetit për të kërkuar parking, mirë po ta kenë qasjen e lehtë. Por ky vendim nuk është se i pëlqeu dikujt fort. Është vendim i padrejtë, mbyllja edhe për disa institucione tjera të cilat janë këtu pak më poshtë, disa metra pak më poshtë se parkingu nën toksor. Viteve të fundit, disa herë sheshit i është ndruar qasja. Fillimisht ishte lejuar vetëm kalimi autobusve dhe taksive. Ndërkaq më pas qarkullimi me automjete ishte ndaluar plotësisht. Dalim në një tematik tjetër. Hurmet janë nga frutat më të pëlqyer për besimtarët islam gjatë periudhës së Ramazanit. Por si mbeti kjo, e ndjekim përmes kronikës së gazetares Vanessa Zhugolli. Tradita është që iftari të nisë me hurma dhe ujë. Madje hurma është edhe prej frutave të përmendur në më shumë se 20 herë në librin e shenjt islam, Kuranin. E kjo si pas hoxhës Burhan Hashani mbeti shekuj më parë. Hurma i ka cilësit ushqyse dhe ato vetite dhe shëruse. Prandaj, prej rrugës dhe traditës së Muhamedit, traditës profetike, është që të fillohet iftari me këtë pemë ose me këtë frut të bekuar. Hurmat klasifikohen si ushqim, lëng, frut, ëmbëlsir e ilaq, pra që të gjitha në një. Është një pemë e cila e nxit mëlçin të reagoj, është një pemë e cila do të në barkun e thatë është e preferuar të hahet. Pejgamberi alayhi salatu vesselam ka thënë, nëse një njeri i merr 7 kokra hurmë në barkun e thatë, atë ditë nuk do të bëj dëm helmi, nuk do të helmohet.
Ky frut konsiderohet ilaç për një sërë sëmundjesh si anemia, gjëndra tiroide, dhimbje të barkut, si dhe bën lecimin e lindjeve normale tek gratë shtatzëna. Islanda duhet të përgatitet për kohë të nxehta. Në rajonin më të populluar të vendit, një sistem vulkanik është rizgjuar pas një qetësie 800 vjeçare. Shpërthimet e menjëhershme mund të vazhdojnë për vite apo edhe dekada, ndërsa qyteti i vogël i Grindavik duhet të braktiset. Që nga vjeshta e kaluar rreth kësaj zone janë ndërtuar me kilometra mure mbrojtëse për të devijuar rrjedhat kërcënuese të lavës. Për vulkanologët, improvizimi i mureve është zgjidhje e shpejtë, por mungon një strategji afatgjate. Islanda është më e famshme për peisazhet e saj si dritat e Veriut, Laguna Blu, vulkanet, akullnaret dhe ujvarat, ndërsa njihet edhe si toka e zjarrtë dhe e akullt. E Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë zbuluar projekt rezolutën e OKB-s që kërkon armpushim të menjëhershëm në Gaza, ndërkohë delse Kanadaja po e mbron vendimin se nuk dorëzon armë në Izrael, gjë që bëri të shkaktojë edhe zemrim te qeveria izraelite. Shtetet e Bashkuara i kanë paraqitur një rezolutë të re Këshillit të Sigurimit të OKB-s që mbron një armpushim të menjëhershëm në Gaza, siç u zbulua nga sekretari i shtetit Antony Blinken gjatë turneut të tij në Lindjen e Mesme mes tensioneve të përshkallëzuara dhe krizave humanitare. Mbështetësi kryesori i Izraelit, Shtetet e Bashkuara ka vënë veton ndaj votave të mëparshme të Këshillit të Sigurimit të OKB-s për luftën gati 6 mujore, duke kundërshtuar në shkurt përdorimin e termit i menjëhershëm në një draft të paraqitur nga Algjeria. Megjithatë, në javët e fundit Washingtoni ka arritur presionin ndaj aleatit të tij duke këmbgulur që militantët e Hamasit duhet të lirojnë menjëherë pengjet e kapur gjatë sulmeve të tij të 7 tetorit në Izrael. Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu është zotuar të shkatërrojë Hamasin si hakmarrje për sulmet e 7 tetorit. Agjencitë e OKB-s kanë paralajmëruar se 2.4 milion banorët e Gazës janë në prag të urisë dhe shefi të drejtave të OKB-s, Volker Turk, tha se Izraeli mund të përdor urin si një metodë lufte. Nga ana tjetër, Kanadaja ka njoftuar se nuk do të eksportojë më armë në Izrael, duke shkaktuar zemrim të menjëhershëm nga qeveria izraelite. Është për të ardhur keq që qeveria kanadeze po ndërmerr një hap që minon të drejtën e Izraelit për vendmbrojtje nga Hamasi, u ka kthyer ministri i jashtëm i Izraelit, Katz, dhe sipas tij, për këtë veprim historia do ta gjykojë Kanadan. Ndërkohë, Partia Demokratike e Re e Pakicës së Majtë në Kanada hartoi emocionin fillestar për të ndaluar të gjitha eksportet e ardhshme të armëve në Izrael, ndërsa ftoi që Kanadaja ta njohë shtetin palestinez. Kanadaja ndaloi eksportin e pajisjeve ushtarake që nga janari pasi Justin Trudeau i ka pohuar vazhdimisht të drejtën e Izraelit për të mbrojtur, mirë po vazhdon të mbajë qëndrime gjithnjë e më kritike mbi operacionin ushtarak Izraelit në rripin e Gazës. Ushtria izraelite ka ndërmarrë një ofanziv hakmarrëse kundër Hamasit që ka vrarë pothuajse 32.000 njerëz, shumica prej tyre gra dhe fëmijë. Të dashur televizionistë, ishin këto gjitha temat e përgatitura në këtë edicion informativ të lajmeve. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Për këto dhe informacione të tjera na shikoni edhe në rrjetet sociale. Me njëherë pas pak ndiqni edhe parashikimin e modit për sot dhe nesër. Këtu ndajemi bashkë, mirupafshim.